Ore kthehem këtu bashkë në studio. Faleminderit shumë që vazhdoni të qendroni me hashtag gjesi nga fillimi I emisionit por edhe nga dita e djeshme kemi paralajmëruar një intervistë me këngëtaren Dafina Dauti, e cila ka vite që I mungon ekranit me intervista, ndonse e kemi pa edhe me projekte muzikore aty rall, jo shumë aktive në muzikë, por intervista ka kohë që nuk ka folur dhe nuk është përgjigjur pyetjeve që edhe ju po besoj keni të shumta. Dafina e kam në studio me cilën do zhvillojmë një bisedë dhe do të cilëm një rrëfim më ndryshe të këngëtares. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Shpende. Mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që jeni në studio. Faleminderit për juve. Çohesh zakonisht herët, ta kena prish gjumin shumë herët? Zakonisht nuk flet krejt natën. Krejt natën nuk flet. Se s'kam qare. Po Qika është e vogël, alo, edhe po duhet tash mi angu qefet e sajna. Pive kafe me me gjesk, fillesh zakonisht me kafe? Po, me kafe, se pa kafe heq nuk muj. Heq nuk mundesh. Janisa, kështë emisionin me informacionin që s'ke dalë shumë moti në intervista dhe na ke mungu pa ka shumë me folë para intervistave. Qfar ke qenë duke bërë gjatë saj për ju dhe pse na mungove ka shumë? Kom pas qatë shumë me folë, sa që po menej që nuk o dashtë në qatë kohë, do më thonë, edhe tash nuk e kam problema. Tash nuk e ke problema. Kemi parë lajme të ndryshme, në portale është lakuar emrit kogja shumë, kemi pasur informacionet të ndryshme, fotografi, që që bënë, ndoshtë atë punë temi, kështu kështemi është një farë lojë drame në rjetët sociale për jetën të ndë personale. Qka nga ato lajme ka të vërtet, Dafin? Krejt jetëa e gjdo njerit është dronë. Pa më bashkësht Po besoj që as jeta jeme, do më thonë, nuk është dhe qaqë, po na jem ftyra publike dhe gjithmonë normal që folet për neve. Ska, do më thonë, prej asojna ju e din edhe vetë, I kam dy qika, I rriz vetë, e kujdesna vetë për to, edhe jem shumë e lumëtër. Je shumë I lumtur, po nisim atëherë me vajzat. Je e vetë me momentalisht që duke I rritur vajzat, ndoshta e vështirë me qenë vetë nën, vetë baban këtë rast dhe me I rritë, përderi sa kemi edhe fotografi cilat përna shoqërojnë gjatë bisedës, më falj pak për këtë rolin e prindit dhe raportin me to. Dashuria e prindit për fëmijën e vetë, më thonë, e bën jetën qash edhe e fështirë nëse është, e bën jetën qash të letë sa që nuk mund është me marrë me me, nuk mund me përshkru me fjallë. Kur une I kam dy qika, s'po di, është krejt bota është e jemja, edhe nuk e kam problem me vazhdu tutje. Fotografit e shumë ta pësë në ndër jetës sociale, për kajta ta që të ndjekin, nuk mungojnë fotografit me vajzat, pavarësirë që ta një jenë një nënë. Një grua e divorcuar për stjera, është po e përmendim shumë fjallë në në shkaku që jemi momentalisht e vajza duke pisedu. Cila ka qenë sfida me jote në këtë pjesë? Është sfidë shumë e madhe, me I pasë dy qika dhe me I rritë vetë, po në momentin që ti ki dashni shumë për madhe për to, atërë është shumë e letë. Për mu është shumë e letë. Qika e vogël është endër shumë e vogël. Dafina dhe të regove që nga qika e vogël janë edhe këto problemet me gjumë gjatë natës. Sa është problem kështu ndoshta me I qëndru afër gjatë gjithë kohës? Është shumë problem, po të thëmë që në momentin kërë unë e krejt natën rri qutë me ta dhe atërë kërë ajo më thirë mami, atërë Po thëmë që nuk e kam problemat pjesë dhe nuk e njëheq si shpesha dhe vetë. Si shpesha dhe vetë. Po duke është mjaftu, ma mjaftu kërë kështu. Dështë asë I kompliment, sepse edhe ta dështë ta që të njojnë, e dim dështë asë sa e kujdesh mjë edhe të kjo pjesë. Tërgove që nuk e pasur mundësi da fin me folë dheri tash, dhe tash me është koha ndështë ta e përshtachme, për me folë se përket asaj ndështë ta se qëfar ka ndodhur. Nështë apo du me thonë në pikat shkurta, jo shumë gjatë, se edhe është që s'kemi edhe shumë kohë këtu. Po du me thonë që për atë pjesë, që ka mund ka ndodhë dhe që ju ka ndodhë shumë femna, që po mënej që se kanë rastin me folë, unë që shumë një edhe shumë I cënë që si një. Po du me thonë që Në ta vazhdojnë jetën, se jeta është shumë e mirë kur te ki fëmi.
edhe gjithmonë jeton me dashninë e tyne. Mm-hmm. Nuk ka dashni më të madhe se dashnia për fëmijën. Mm-hmm. Edhe vazhdoje emocional atëherë nëse ti i ki fëmijën tu edhe i rrit, atëherë Zoti nalt ka me të ndihmu gjithmonë në çdo hap që shumë ka ndihmu mu. Është shumë interesant në momentet kur unë e jëmë konë nështa maskeshti, mm-hmm. shumë keq. Atëherë ju këmë lutë Zotit edhe këmë thonë, o Zot, ti ki mundësi më ndihmu edhe gjithmonë më ka ndihmu. Gjithmonë. Edhe kështu që vazhdoj. Gjatë shtatë zanis së dytë edhe pas lindjes së vajzës, ka qenë një periudhë e vështirë për juve, personalisht Dafin, si a dole? Ja kom dalë shumë, u konë shumë e vështirë, u konë shumë e vështirë, normal, se kërkush nuk mundet me kuptu unë, qoftë se nuk e ka provu vetë. Ka shumë njerës që flasin, jo kështu, konë, jo kështu, jo kështu. Nuk mundet me ditë kërkush, pa kone në vendin tem. Shto që ka qenë e fështirë, po me gjithat, po të thëmë, mendimin e Zotit, gjithmonë ja kom dalë. Mm-hmm. Edhe do t'ja dalë gjithmonë, dhe s'ka, nuk ullëm dygujt asni herë. Për krejtë në shtatë ata finë që përna shojnë, do shta kanë edhe pikpytje se qëfar realisht ka ndodhur. Ka qenë një njoftim, i cilin do shta ka ndodhur shumë shpejt, me një person dhe gjërat kanë esur, jo që shike pritur? One e kom njës shumë mirë, mm-hmm. edhe nuk e kom njës me asni prapavi. Mm-hmm. Atëherë, ata që e fillojnë, do më thonë, një dashni me prapavia, atëherë, ata dolin keq. Për mu, unë jam shumë mirë, sëtë, për që ata edhe i kom dy qikat e mija, edhe jam mas mire. Cila ishte prapavia? Prapavia e atyne nuk kisha pas qef as me full, mm-hmm. thëm drejten, së s'ja vlen me full për një njëri që s'pari nuk mundet më kujdes as për fëmin e vetë. Mm-hmm. Qa duhet me full për atë njëri? Kështu që s'kom kur farë komente për ato. Mm-hmm. Je përballur edhe me gjyqi, je përballur me periudhë fështiri, je përballur ndoshta edhe me komente po, nga familjarët në këtë rast, që mund të themi që ndoshta dhe jashtë vendit për një kohë caktuar. Jam përballur me gjyq, gjyqi e ka vendosë se gjithmonë me marë fëmin one, mm-hmm. edhe në momentin që u konë a më konë nemen të babës fëmija, unë e mm-hmm. kom thonë jo, unë nuk kom nevoj me këshyrë kërkosh mënej asë financiarisht, asë kërqysh, unë e kom marrë këtë përgjësin vetë, 100% është që i ka jem edhe veç e jem jo. Ka pasur momente kur je konë prak të dorëzimit nga e se qëfar këndi jenë nga emocionet, nga mirë asa si ka shkuar diqka për të rizka vajza ka qenë, e po sa lindur ndërsta? Ska njëri, qash, unë s'menoj që ka njëri që ashtë fort, s'ka që mësë më konë prak dërzimit. Edhe në gjithmonë jëmë konë, sot jëmë që për shemëll për i gjumet, edhe kom thonë, ah, nuk po më i mo. Atare, ditën tjetër kom thonë, jo, se one. Moj. Moj edhe kom e marë qikën temë edhe s'ka kush që ma merë. Mm-hmm. Edhe krejt nona që ka që s'munën mi marë fëmin për shkak të kushteve, për shkak problemeve tyne, unë e kisha thonë që me vazhdu, me luftu, me marrë fëmin e vetë, se Zoti ka me të një mu gjdo rrugë të ndën, ka me të aqelë. Po raportet me familjen e ish-bashortit, si kanë qenë papi? Të thëmë drejten, ata qatë që janë njerës pa njerës, sa që zdu asë në folë për ta. Zdu me diskutu këtë Mm-hmm. këtë tje, të lutë. Okej, okay, për respektojnë, nuk e komentojnë këtë pjesë. Sot nuk ka raporte, asë një kontakt? Asë një kontakt, asë një raport, asë një kurgjëheq. Asë mundët me pas, asë në tardhme. Mm-hmm. Bëjnë pytje vajza, Dafin? Bëjnë pytje vajza? Në këtë rast vajzën, bëjnë pytje, ndërshta ka jeta personale, duhet me shpjegu pak rolin e babajt, ku është? Nuk s'kom nevoj me spjegu, në ta spjegën aj, që është din.
Mm-hmm. Apo kupton? Në ta spjegon në njërën e vetë, heq nuk ka lidhje pse mm-hmm. nështë ta nuk është qashtu. Mm-hmm. Për mu sështë me rëndë, sështë e rëndësishme qka i thëtë. Mm-hmm. Është e rëndësishme qka unë e di. Dhe qka unë e flasë gjithmonë, ju rrimë ra pa fjallëve të mija se kur asë njëherë në jetën teme s'kom mashtru dikan, po gjithmonë e kom mm-hmm. folë drejten dhe gjithmonë e flasë. E dhe vajzën e pare ke rritur vetë, Dafi? Po. Vajza, Elizabeta është tjetër, mm-hmm. tjetër, këtë diçka tjetër prej... Tjetër rast, prej, me qëtë. Prej këti rastit, po. Mm-hmm. është këtë diçka tjetër. është në regull ajo, është... Si kanë punë të këto dyjat janë të afërta? E madhja shumë e dënë këto, mm-hmm. po kjo e vogla është pak gjelioze, dhe është halo e vogël, po besoj që mirë kanë mi pasë për derisa Elizabeta e dënë shumë. Nga kjo periudh, Dafin, ka presion, ka mesazha në telefon, ka thirje, ka stres që këtë përjeton? Ka thirje, ka mesazhe, ka komente në Instagram, mm-hmm. të cilat o dashtë që me bo që mësë më komentu kërkosh heq, mm-hmm. përshka këtyne njerëzve. Rastin e kam të lajmërumë në polici edhe nuk merna me mm-hmm. veç blok edhe në regulli. Pse deri tash ke hesht? Gjithmonë kam e hesht. Gjithmonë. Kur është më pytje qika jame, gjithmonë kam e hesht. Ajo, kur të rritet, kam i ditë krejt. Krejt i kam, do më thonë, krejt i kam në letër, që sa seanca i kam pasë në gjëgjë, pse, mm-hmm. qysh, pse s'ma kanë lonë me po krejt. Do më thonë, kur të rritet ajo, e mrinë moshën e vetë, une ja të regoj krejt, nëse ajo dënë me po babën e vetë, liresh në të shkanë. Mm-hmm. Pa pikë problemi, unë nëse nalë jasë njerë. Jo, po atë s'munësh me nalë, apo kuptenë. Kështu që, thëmë, kja është, nëse dënë, bashdo, aty është. Nisëm bisedën me mesajnë, realisht që thaj që ka shumë grantë është ta që përjetojnë diçka të tilë dhe nuk kanë zëmë mjaftushëm për thënë, kështu që kjo bisedë është paka shumë edhe për gratë e tjera ndështë ta që përbalën me situatet të tila. Tregove që ka pasur momente edhe kur nuk e pasur mundësi me e pa vajzën, edhe ku ke gjetur në bështetje në atë moment? Kur nuk më pasur mundësi me pa qiken atëherë, kom pas mbështetje, kom pas te familja, kom pas mbështetje në shoqni. Mm-hmm. E kanë ditë gjithmonë që unë kom e marrë. Kanë thonë Dafin, ka një herë normal njëri bëhet nervoz dhe mm-hmm. nështa nga të qësoj nervoze mundet me shprej gjithçka, qka nështa dhe nuk dënë. Por gjithmonë me fjalë të mira më kanë thonë, ka dale, pse po gutesh, kur ti e din që unë e kom ditë që një ditë unë e kom e marë qikën temë. Mm-hmm. Edhe jam nalë edhe kom thonë, në regullë është, po vazhdaj. Mm-hmm. Edhe pse jam konë shumë keqë, po thëmë, kur thëmë shumë keqë, jam konë jashtë zakonisht keqë. Po, e kom vazhdu. E ke vazhdu? Kom vazhdu jetën se e kom ditë që një ditë kom e kom veç me mua dhe me asë njëri tjetër. Sot, kur je vetëm me vajzën, çfarë fel, çfarë flet? Gjithçka. Ajo më kallëzon gjithçka dhe unë i kallëzoj gjithçka. Në fakt, na nuk kuptohemi hala, po mm-hmm. vjen një ditë që shumë shpejt edhe kuptohemi, se ajo veç ja ka nisë me folje, mm-hmm. mu mundu në ato dë vetën, është hala e vogël, i ka veç një vjetën anë mujë, po është shumë e shkathë, është shumë e gjallë. Mu më knaqë kur e shoh që është shumë e gjallë, do më thonë, është kejtësione. Elizabeta ndështë të orit, po më përshoh që pik dokt e ke vajzën e vogël. Jo, Elizabeta në këm pik dokt, në fakt, mm-hmm. në fakt. Po, kjo është e vogël. Normal që përkushtona ma shumë, me qyri ma shumë, se ajo është e vogël, nuk mm-hmm. din. Edhe, po, Elizabeta, ku me mitë Elizabet, se është fëmija jam i... që unë e masë pari e më bo nonë me Elizabetën, po. Edhe është këtë diçka tjetër, po për dashni
për dashni nuk kisha mujt mi ndo as njonën, as tjetërën. Po, për me e këshyrë ma shumë, normal ajo, kjo ka nevoj ma shumë. Elizabeta moj ka 13 vjetë. Oh. Ajo është shumë mirë, është në zonë që shumë e mirë. Është e urtë, është këtë një botë tjetër për i kësojna. Në fakt, nuk isha mësu, tu e po Elizabetën gjithmonë ashtu, është shumë e qetë, është kjo është këtë diçka tjetër. Ka pasur komente shumë të nga njerëz në rrugë, nga njerëz në rrjetet sociale, për këtë çfarë ka ndodhur, për lajmet që i kanë lexuar, të kanë pengu pak? Kam pas komente të shumta, po kam pas komente edhe shumë të mira, që më kanë shkruajt shumë në Instagram. Korone, normal korone se kam pas qikën, nështa ju ka shku menja njerëzve që unë nuk po du me pas, sepse unë nuk kom fol asni here që jam në gjëgje që unë e marë qikën, po, kur unë e ka marë qikën, kom pas shumë komente të mira. Edhe, kanë thonë, gjithmonë halal të koftë, veç vazhda. Nga lidhja e fundit, Dafin, qëfar ke mësuar? Kom mësu gjithë shka, po kom mësu që një njëri duesh me njoftë shumë. Për me vazhdu me ta, edhe me vazhdu gjithësëse, po edhe me pas fmi, me dikan duesh me menu bajage shumë kodë gatë. Unë e jam gutë edhe e kom mësu që nuk o dashtë. Edhe tash, më thomë, për ato jam vetë, jam vish me qikat edhe jam shumë mirë. Në rregull, na vjen mirë që tash je mirë, tash je fort dhe po bësh gati për projekte të reja, ndoshta po bësh gati që me bo diçka tjetër dhe nga muzika, sepse tek e fundit muzika është nga dhe nga të njohin njerëzit. Normal, tash jemi në prak të festave të fund vitit. Jam të bu shumë projekte, ma shumë se në shtanë nën projekte që jam të i bu. Okej. Edhe pe kom pak fështirë, se qikën e kom vogël edhe pe kom pak problem, po pe gjej atë kuhën kur ajo është në kopsht edhe po shkoj, po inqizoj, tash i kem gjirimet edhe jam shumë drejkot. Dafin, faleminderit shumë që ishe në studio dhe që folëm për këtë temë dhe që vendose që pikërisht emisionin tonë të flasim dhe diskutojmë sa më së miri. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte kjo biseda në studio me këngëtaren Dafina Dauti dhe që diskutuam për postirash për atë si çfarë ka kaluar dhe lajmet në portalet shumëta me Dafinën, po e përfundojmë misionin për sot. Unë ju falenderoj shumë që nga ora 7 deri tash ishit me neve me krejt çka kishim përgatitur për ju. Kanali zyrtari të shtatshit në YouTube është adresa kryesore ku ju mundni me pa krejt materialet që ai publikojmë në kuadrin e misionit. Deri nesër, tung tung.